Zoti Berisha, Daniela Maloku, Report TV. Si e lexon Sali Berisha reagimin e ambasadës së Shteteve të Bashkuara për zgjedhjet e 11 majit ditën e djeshme, kur tha se përgëzon zgjedhjet, procesin e zgjedhjeve parlamentare, si dhe do të vazhdoj bashkëpunimin me Shqipërinë? Ajo nuk ishte ashtu si tha. Citoje pak siç u tha dhe pastaj të bëj koment. Ja, sa ta gjej një sekond. Po. Përgëzoj popullin shqiptar. Përgëzoj tjetër. Për zgjedhjet parlamentare. Popullin shqiptar. Tani, çfarë sugjerimi kam unë këtu për ju? Merë lexoni të gjithë deklaratat e mëparshme të asaj ambasade për zgjedhjet, për ta kuptuar më mirë se cili ishte thelbi i deklaratës. Se cili ishte thelbi i deklaratës. Kjo është përgjigja ime. Lexoni ato të vitit 2021 si kanë qenë. Ju si e keni lexuar? Prit. Lexoni vitin 2021. Lexoni pak disa nga deklaratat e sekretarit Rubio për zgjedhje në vendet ndryshme të botës. Direkt të sekretarit. Dhe do kuptoni mirë se ç'përfaqëson ajo që ju e quheni urim për Edi Ramën. Jo, do me thanë. Jo, edhe ju më citoni sa. Do me thanë, jo zgjedhjet. Pa uron shqiptarët, kaq. Kështu e kuptoj unë. Aty uron shqiptarët. Por nuk pretendohet as për farës elektorale. Uron shqiptarët, nuk mohohet as nuk pohohet farsa. Sigurisht, prit. Këtu ka një gjë. Ja u them unë ju. Ne që denoncojmë, çdo ditë njihemi me prova të reja, fakte të reja. Ne vetë. Sepse nuk mund t'i analizosh ti të gjitha në një kohë. Dhe po i marrim dhe po ja u paraqesim. Kështu që është shumë normale ata të cilët nuk duan të paragjykojnë, pritet raporti përfundimtar. Ky është rregulli. Por ne kemi ndryshuar. Kemi ndryshuar dhe raportet ndërkombëtare. Ne jemi ata ja kemi dalë. Ne bëjmë pamundurin të mundur. Në vitin 2001 erdhen urimet më të përzemërta nga gjithë bota. Po ato ranë për tokë. Para fakteve dhe të vërtetave që paraqitëm ne, sepse sigurisht institucionet ndërkombëtare janë të interesuar për zgjedhje të lira, jo për farsa. Jo. Ato nuk janë pastaj. Se ato pastaj shkojnë në vetë shkatrim dhe atë nuk e pranojnë kurrë. Ndaj dhe po e peti, pse se përshëndetje Edi Rama aturim? Më thuj pak herë. Jo më thuj. Si nuk e përshëndeti? Ai që po e prishte, prit. Ai po e prishte si diçka hyjnore atë urim. Pse nuk e përshëndeti? Pra, faktikisht është asgjësimi i Edi Ramës. Vazhdoj.